Ushqimi në disa nga qertë e qytetit të Ferizajt konsiderohet shqetësuese për nutrisisen dhe dietologe Ndjola Dosi Baftiu. Ajo thotë se në këto institucione fëmijët nuk ushqen shëndetshëm, andaj kërkohet që të shtohet kontrolli mbi ushqimet që fëmijët han aty. Në fakt, unë kam bërë edhe një lloj tentative për të vizituar qerdhen brënda, sidomos qerdhen ku shkon vajza ime e vogël, dhe nuk më kanë lejuar, sepse për arsye të ndryshme, po gjithsesi unë di them që vajza pavarësisht asaj që shkruhet në muret e qerdhes që çfarë gatuhet më gjithë drejt darkë, vajza vjen në shtëpi dhe më thotë për shembull që ka ngrënë bukë me keçap. Që nuk është, që është domethënë totalisht jashtë kornizave të mia si nutricioniste në radhë të parë, por besoj edhe gjithë ata që na dëgjojnë do të ishte një lloj sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi që të bëhet pak më shumë kontrolle mbi këto çerdhe, të cilat në radhë të parë nuk të lejojnë si prind, po qoftë edhe si ekspert e ushqimit, që të kontrollosh këto ushqime të cilat i konsumojnë. Jo tek të gjitha çerdhet, por në disa prej tyre që unë i kam pasur rastin të kontrolloj. Nutricistja Dosi Baftiu thotë se Ferizaj ka nevojë për një shoqatë e cila do të merrej me mbrojtjen e të drejtave dhe interesave të konsumatorit. Sigurisht që është shumë e nevojshme, sepse fatkesisht kur futemi në përmarketet të ndryshme, shohim qoftë produkte ushqimore, qoftë produkte kosmetike që në rast të parë datën e skadencës se kanë të kaluar, që është gjëja më kryesore dhe më parësore. Plus edhe fatkesisht gjejmë produkte që janë edhe të mykura, edhe të prishura brenda datës së skadencës. Në fund të fundit konsumatori ato i paguan, ai mall nuk kthehet më, nuk ndrohet më, kështu që do të ishte më së nevojshme të merrë një masë të tillë prej organeve kompetente, gjithsesi. Ndër të tjera, ajo thekson se ferizajeset janë vendosur shumë sa i përket mënyrës së të ushqyerit. Janë ndërgjegjësuar goxha shumë dhe ka një, është bërë një hap goxha i madh. Pra, mund të themi që është hedhur një lloj një hap galopant ku njerëzit vërtet janë ndërgjegjësuar dhe qytetarët e Ferizajit din tashmë të zgjedhin, plus edhe e shohin faktin që është shtuar numri i dyqaneve të cilat ofrojnë produkte bio, që është një indikator shumë i mirë. I shoh edhe në supermarkete kur shkojnë, marrin, shohin datën e skadencës, shohin përbërësit. Kështu që mund të them që janë vërtet për të vlen për të theksuar që janë ndërgjegjësuar dhe janë sensibilizuar mbi atë se çfarë konsumojnë. Dhe mbi gjitha e di shumë mirë se çfarë efekti kanë në ushqimet, në organizmin e tyre. Po ashtu, ajo kërkoi nga shqetësuarët që të ushqehen shëndetshëm duke konsumuar produkte natyrore vendore, nga se shumë sëmundje vijnë pikërisht nga kjo ushqyerje.